rikthyer sepse do t'i kem sërish, ju do thoni ku, ku mund t'i kem tjetër, përveç se t'i kalojm linjën ngjentës. Sa kur e thua këtë do t'i rikthej. Çfarë erdhëm për ti kur? Erdhëm për ti kur, po a destinacioni ku ne shkojmë duhet të jetë gati. Dhe është gati. Destinacion si je? Unë nuk kam destinacion, unë kam një person. Jemi shumë mirë të gjithë. Nuk jam vetëm sot, paktën me një të ftuar, jam e shumë të ftuar, me një qëllim të caktuar. Në fakt, ne jemi sa shumë të mirë për përcjellur sot. Akademia e ëndrave është kjo nisma më e re, në fakt, që përmbledh gjithë të rinj me dëshira dhe ëndra. Në fakt, për t'i bërë bashkë në diversitet dhe ato, Edvin Dusha, do t'a prezentoj më me detaje projektin. E dashur, duke mos dashur, të të ndërpresun ty. Po, më ndërprejve ndërkohë. Në dispozicion, faleminderit. Pas pak. Faleminderit. Është shumë bukur të merresh me të rinjt, apo jo? Na thit pak për projektin më të ri. Okay, në natë pafundoj pse për ftesën, se kjo është një lloj premtimi që ne mbajtëm ku takuam për të parë, të thashë për shfaqjen do nisim skenë me çdo kushti dhe tani kemi dy ditë para premierës, është kënaqësi si të pi përsëri këtu dhe të flasim për shfaqjen. Dhe shfaqja e Lotik Sciences është një miksim të mirë dramës edhe poezisë që vepër shkruhet nga unë, nga dega ndash është një përmbledhje poezie për 6 vitesh, edhe ne fokusuam të mbledh vetëm të rinj. Tani unë nuk po thit se ato ama top ato ngjitin për herë të parë në skenë. Të gjithë të nënë që vijnë nga profile të ndryshme si në psikologji, sociologji, por vetë këtu kitaristët që kemi 100% në Akademi e Artëve, të tjerë të vijnë nga profile të ndryshme, por që kanë dëshirë të provojnë zëmëton të bështatë dhe mësotet. Pse Lotët e Ekzistencës? Pse ky titull? Po sepse gjithë poezia është gjithë të senë, sepse neve është më do të japim mesajin e bazis. Vetë skena, vetë aktorët vinë nga kuptitet të ndryshme, si nga afsine veçan, nga kuptitet e rom, edhe nga aktorë amatorë. Dhe është mesajin që të gjithë asosineve imit babat në skenë, imit babat një jetën e reale. Edhe dafuar e bazis, neve japim mantë të lotëve, po sepse edhe që sot e shfaqen nuk ka rëndësis nëse i person kapitit e Roma, përse masiv vetë qëndar person normal, përse ne të gjithi kemi një sëri lotët, ndë që në lotët eksistencës. Pra, është ajo tharma njerëzore, ajo substrakti njerëzor që ti ke dashur të ka përcesh mbi çdo vështirësi për të arritur në qëllimin final. Ne jemi njerëz, jemi gjithë krijesat e Zotit, ai na don neve pavarësisht ngjyrës apo diferencave të ndryshme, apo jo? Po, dhe kjo gjë vetë totë, më duhet që është i saj, ka një të ngjyrë, një të shije, pavarësisht në të nga si si rria. Po, të thua shpirti është i njëjtë, loti është i njëjtë dhe ndjesit janë të njëjta. Po, ndaj edhe ne ku gjikëm njëjtë, do të gjikëm në këto për masë, nga shpirti, do të dhe jo nga ngjyrë lëkurës, apo nga aftësia e veçantë që mund të ketë ndonjëri. Pse ka lindur ty të duash të sheshosh këto divergjenca? I ke ndjer të mëdha, ke ndjerë këto lloj problematikash në shoqërinë shqiptare apo për t'i paraprirë ndoshta le të themi zhvillimeve të mëtejshme të diversitetit? Atë kjo gjë ka të ndajnë në dy etapa. Unë e fillim fare që në përgjaj i vogët në pashu probleme me të folin edhe kjo që në asyre që u fillova të shkruaj. Ato pisëre do t'i shpeja me fjallë, unë fillova t'i shpej me gërma, me shkrimi, përse më vonë në kultivua dhe po një pjesë fandashme e imja të shkruaj. Dhe lindu nga jësë punto, atë edhe tani duke parë, dhe duke folu me shumë miqë edhe për qaj, edhe që unë kam hasën që dy miqë një kam edhe, në tëftua tu që unë kam edhe aktor, duke folu edhe duke parë dhe jetë në atyre, duke parë shumë një një përgjësirë shëqëri, dhe së që këtë ishe mesajë i duë përdojnë në shfaqe. Si që kam thënë, edhe mësojnë e parë, neve ku bëjmë një shfaqe, pak nga gjizohë, gjithmonë mundohen që të kënë një thirje. I bëjmë pytet se qa thirje do këtë vihë në skenë. Njo thirje është bëjmë një shfaqe që publiku të vijë, të qeshi, të iki. Edhe thirja që ku në të rëkitë, me zanë dhejën, sa të zërë për iki, sa okej, unë du të bështes nga nga monetare për qëfarë të kënë nevojë, sepse sa do që ne kemi punë fundetare dhe të tje pasë prapi do një për ka një loj kosto për të bëta atë që që e në krye të tortës, po përbohet pak kjo mbëlsira e poshtme nga aktorët edhe nga... Në jam keku, baza, pas e këtu e në kremrat. Mirë atër, po mere me një pjesë të tortës. Si që është dhe cili është roli jotë në Lotët Ekzistencës? Atëherë, unë jam Plarentina Dervishi. Roli im në rol është jam mamaja e vajzës që është Esmur. Një rol shumë i bukur. Si e ke përjetuar ti përfshirjen në këtë projekt? Do me thënë, ky mesajë që thot Edvini, që ne duhet përcjellim faktin që t'jemi bashkë në diversitet dhe ta duam tjetërin si veten për pos divergjensave dhe ndryshimeve, si është përcjell të këti? Atëherë, unë studioj për psikologji, por një ndër ëndrat e mia ka qenë në Akademia e Arteve dhe në pamundësi që atje nuk lejojnë të marrin pjesë persona me aftësi të kufizuar, unë kam gjetur këtë pjesën që të ndjek të rrugë.
Tu të pëlqen dhe të mbush, të pëlqen shumë teatri. Kam shumë qejf. Mirë, një tjetër pjesë e tortës. E tortës lotët e ekzistencës. Përshëndetje. Tort me çokoladë ma do mendja këtë radhë. Unë jam Rami nga Tirana, në profesion jam sociolog, ndërsa në dram jam narrator i tregoj historinë e një djali të vogël rom, e përjetuar nga Edvini, e shkruar shumë bukur, në mënyrë fantastike. Mua më ka bërë vërtet përshtypje se si një djalë i ri nga Maxhoranca ka përjetuar çdo moment dhe çdo detaj të vogël që përjeton një fëmijë rom, duke e përshkruar atë në historinë e bukës së zë, sepse shumica e romëve në Shqipëri kanë problemin e bukës, kanë problemin e gjysmë minimale të ekzistencës. Si e kam përjetuar? Mirë, më pëlqen drama kur e kam marrë për herë të parë, e kam lexuar në të shpejt, shumë shpejt, dhe kur mbarova, ju ktheva Edvinit dhe i thash fjalë të bukura na themore bira, si gjë të mora vesh, sepse ishte standard shumë i lartë për të kuptuar. Më pas jam futur edhe një herë tjetër dhe kam lexuar me laps në dorë dhe e kam përjetuar, sepse drama që Ervini shkruan është lirike, është prozë poezi lirike dhe do vëmendje, do shumë vëmendje për ta kuptuar dhe për ta lexuar. Dhe së dyti kam thënë është vërtet vepër për të admiruar, për të mbështetur edhe për të ngritur më lart. Pastaj kam pranuar që unë do jem pjesë e dramës, sepse për momentin unë punoj dhe studioj në të njëjtën kohë dhe drama vërtet duke marrë parasysh që ishte edhe punë vullnetare, neve nuk ishte ndonjë gjë që të inicionte që ti të bëhesh pjesë e dramës, por duke qenë se unë vi vet nga komuniteti rom, jam pjesë e këtij kontingjenti që në Shqipëri jo vetëm diskriminohet, edhe ka probleme të ndryshme. Por unë punoj dhe për komunitetin rom gjithashtu dhe mendova ndoshta si model rom në Shqipëri do jetë mirë që të tregoj se çfar përjeton komuniteti rom pjesës tjetër të Maxhorancës me anë të një drame. Do mundesh ta thesh pak nga pjesa jote e narratorit e shkruar nga Edvini, pak? Shumë e bukur pyetja. Jo, nuk do mundem sepse unë dua ta lë surprizë që njerëzit të vinë ta shohin atje. Por ndoshta do them shumë pak, është një djalë i vogël, shumë i vogël, rreth moshës 6-7 vjeç, që ka një bukë të zezë dhe që i këndon një himn. Ti je dashuria jetës time, ti je jeta ime, ti je gjithçka që un kam. Dhe çfarë është ajo? Një copë bukë e zezë, e fortë, edhe që ndoshta të thyen dhëmbët, që është e pangrëshme, po për një fëmijë që Edvini e ka quajtur ndoshta në thonjza, po them, fëmia i zezë me bukën e zezë për të bërë një lidhje në dramë është vërtet rënqese. Kur neve kishim disa të ftuar një ditë te prova dhe dikush e dëgjoi dhe vajzat që janë në prova gjithmonë çajin kur dëgjojnë dramën. Gjithmonë kanë lot në sy sepse është kaq për të përjetuar. Njerëzit shpeshherë nuk e mendojnë se shohin një fëmijë rom në rrugë që lypën apo që mbledh, po, që mbledh mbeturina të ricikluheshme, edhe mendojnë se ata fitojnë kaq shumë lekë sa që mund të kenë një drekë më të mirë se sa unë dhe ti që kemi një punë shumë të mirë. Nuk është e vërtetë. Ata kanë aq pak fitime dhe aq pak lekë dhe janë të detyruar dhe aq shumë lodhje sa që në darkë vetëm një copë bukë e zezë ngelet. Edhe atë do jetë pak e fortë siç është përshkruar në dramë. Cili është mendon ti Chelsea që do t'i japë sukses kësaj shfaqje? Unë vetvetiu jam e bindur a priori, është herë dytë që unë njihem me projektin e Edvinit dhe tematika që ai ka përzgjedhur është shumë e arritur. Megjithatë, ngelet për t'u parë mënyra si do realizohet, që duke u njohur ju sërish kam besim se do të shkojë mirë. Çelësi më i madh është gjithëpërfshirja. Edvini ka bërë një gjithëpërfshirje vërtet perfekte, jo vetëm nga komuniteti rom, ka edhe nga disabled. Në shqip është persona me aftësi të kufizuar. Edhe duke marrë parasysh miksin e kontingjentit të këtyre njerëzve, të cilët në jetë janë vërtet kanë arritur shumë gjëra, kanë arritje të mëdha, kanë dëshira dhe ëndra të mëdha, por që nuk mund t'i vënë në praktik për shkak të aparencës së tyre, për disa gjëra fizike që njerëzit të gjykojnë, të paragjykojnë dhe të diskriminojmë, kjo do jetë arritja më e madhe. Flas për njerëzit që kuptojnë artin, për njerëzit që kanë pak zemër dhe dashuri dhe që mendojnë për pjesën tjetër të botës apo për pjesën tjetër të kësaj të këtij njerëzimi që jeta ju ka dhënë diçka në aparencë që nuk i lejon të ecim përpara edhe pse kanë shumë brenda tyre. Ashtu siç e the edhe ti, torta, pjesa poshtë e tortës, jo vetëm ajo pjesa sipër, pjesa poshtë që është plot me çokoladë edhe me fruta ndoshta. Samir, ne kemi edhe një pjesë artistike të gjithë kësaj, lë kohë djalit të kitarës të merret pak me detajet, ndërkohë që ti do të më thuash pak se si e ke bërë përthyerjen midis personave të komunitetit rom me gjitha divergjencat dhe problemet që ato kanë dhe personave me aftësi të kufizuar. Si ke mundur ti bësh bashk?
mi si nga të në pa e ka lindu, së të pas që kanal shfaqen, kanal me shëqiri. Unë ramin kam pas rasin të njofë të një projekt në Akademi në Arteve, ku më vënd zëtova këtë ide për të kërapu, në kohë që Plarentina njofë projekt shumë herë kome para, dhe gjitha pasmonë që kishe Plarentina për të bërë aktore erdi dhe panoj ftesën. Pasaj, në moment kemi bërë një audicion ku kemi zgjedhë aktorët, kemi pasur një pyetësore specifiku, neve pyetje që ne kuptoshim nëse se në të din vidë dhe mundoshin do të të mos të pa gjikushin njëri tjetin për të tatoshin si në ratë pa jefi në faj si një mike për me kisha tyre pas jesë një koleg në aktrim. Edhe më vonë pasër bashkuar gjithme jo dëshira për të bërë teatr, për të vërë mësënë teatrit ka qenë kërësoja. Gjithë të janë për një qëllim që më besoj, që është të njitë në skenë, për vërë emocionet, të majnë të atë kiti, edhe pas taj edhe të kërëbën në kërëbën e tyre në këtë mesaj që të gjithë të përmëndojnë për cilin. Këj mesajnë vëtet e kam shkutu një paj, për pasaj me vërë pandimin e këtyre i mesaj të ishe pa mundu të për cilin. Dhe atë mesaj që më mundu të shkujnë në vajgjës se cili e ka përjetua më pa, për e ka shpejo në mënyra të ndryshme. Duket se jemi gati. Po se zgjatu. Po se zgjatu. I lejojm gjithë hapësirën që meriton. Të lutem, reato, unë e di që ti ke nevojë për vend. A bëhet që është edhe një gitaristë, janë dy gitaristë në shfaqje, do krijoj pak një nga atmosferën që do kenë atë teatër apo do bëj pak neps publikut. Lutem. Po, pa tjetër që do kishin duhet trokitur shumë se kaq, më thuaj pak eksperiencën tënde, të lam për në fund, sepse kisha atë pjesën artistike, atë pjesën e ëmbël, me gjitha të është një ëmbëlsi e trisht edhe kjo e kitarës. Po, jemi munduar t'i përshtatemi gjithë veprës në tërsi, unë jam pjesë e projektit të Edvinit prej më pak se 3 javësh, dhe Edvini më gjeti më antë një shokut për bashkët që do jetë është kolegu im, që do jemi bashkë. Po Franc Koruni na parashtroi iden se si do funksiononte e gjitha. Ka bërë disa prezantime të vogla të pjesëve të veprës ku ne kemi luajtur në momentet e midisit dhe nesër mbetet të shohim për shoqërimin që do i bëjmë veprës. Kam shumë besim. Edvin, afro pak të lutem. Do prezanto, po patjetër, po më thuaj. Se ka pjesë në Belen la katedrale. Ja, dal, okay. Kjo është la katedrale. Më thuaj pak tani kur është shfaqja, çfarë ore është dhe ku do të organizohet? Shfaqja është nesër me 7 maj në 7:19 te Teatri Metropolit, dita. Vlen një falënderim te Teatrin e Metropolit që sa herë hap dyert në rastet. Tek shalon pun fund, pastaj është pap me e datë 10 maj, pastaj në Teatrin e Metropolit, në 10 maj jemi në Burret, pastaj ku mbarojmë Tiranën shkojmë për shërbim në Tetov, rikthehemi pastaj në Tiranë për të bërë mbylljen. Me shpresë të shkojmë në Durrës Elbasan, por nuk ka komo zyrtare. Dhe kanë zyrtare janë dy shfaqjet e Tiranës, Burrelit, Preshevës edhe Tetova.
Dhe... Nuk e di në është koincidenca apo jo, po në është afruar një fëmijë i komunitetit rom. Do afrohesh? Do afrohesh pak? Pse? Nuk do të afrohet, është presion i kamerës, përsa duket po më duket tamam në sinkron me çka po flasim ne. Pjesa atë, atë pasi domethënë që një fundim i madh vjen edhe deputatëve metropolit, që gjithmonë ka qenë dashamirës ndaj unisë të projekteve që ka iniciatorë të rindin, nuk ka një budget mjaftueshëm për të balluar të marrë deputatët me fillt, edhe a gjithmonë ke pas dy në hapo dhe për të rishë sojla kënjari. Ne ke falenderojmë gjithmonë neve në çdo fund shfaqje që me një biçim të ulë në shifrën e dërimit nga. Shumë mirë. Tani që u njohët me teatrin, me idetë e Edvinit, mendon se do ta vazhdosh sa herë ai të ketë nevojë për një aktore? Tani po e vazhdoi Edi ëndrën e tij, normal që edhe ne pas Edit. Po. Si do funksionoj? Do bësh pak më shumë ti? Do jesh në atë pjesën edhe përfaqësuese, edhe transmetuese? Them se po, them se do jem pjesë e projekteve të Ervinit, meqense ai ka një mesazh tepër të madh për komunitetin që uni përkas, edhe pse është punë shumë e lodhshme dhe është sfida më e madhe që un kam marrë. Un kam studiuar në Oxford University dhe s'ka qenë kaq sfidë e madhe se sa është arti. Un nuk jam artist edhe nuk kam të bëj fare me artin, edhe pse shtrydhem në mënyrë të madhe 2 ose 3 orë në ditë për të qenë pjesë e provave edhe për të mësuar pjesën përmend, se është goxha, është gati 7 faqe pjesë, por do të jem patjetër deri në fund, do ta çoj këtë për sa kohë jam në Shqipëri deri në fund. Çfarë është ajo nevoja më emergjente që shqetëson komunitetin të cilit ti përket? Lavdi Zotit ka persona që çajnë në jetë, ecin dhe përfaqësojnë pse jo shoqërinë shqiptare në total në vend edhe në mënyrën më të mirë të mundshme. Megjithatë është një faqe tjetër e historisë që mbeso, jo se për personat e bardhë nuk është po aq, po megjithatë ka më shumë probleme ndoshta komuniteti juaj. Pyetja është shumë e bukur. Në qoftë se unë do duhet të filloj dhe të listoj problematikat e komunitetit rom, ndoshta do duhet të shpenzojmë bashkë një 2 orë të mirë. Ke jetuar ti këto problematika? Shiko, unë kam 10 vjet që nuk jetoj në Shqipëri, kam siç të thash edhe më përpara, kam studiuar dhe kam jetuar në Londër, ku kam mbaruar studimet master degree, tani po bëj jam kandidat i doktoraturës në sociologji, dhe kam vetëm 9 muaj që jetoj në Shqipëri dhe po përjetoj atë çka nuk kam përjetuar për 10 vjet. Pamja është tepër negative, njerëzit të gjykojnë nga mënyra, nga pamja e jashtme, nga aparenca jote. Nëse ti je dikush me ngjyrë, ai përçmon ngjyrën tënde. Në momentin që ti fillon të flet dhe i tregon se kush je, nga ke ardhur, sa emancipuar je, sa integruar je me këtë Shqipëri, ndoshta je edhe më integruar se sa ai, edhe më inteligjent, atëherë gjendja ndryshon. Situata ndryshon, njerëzit bëhen shok me ty, janë miq të mirë, ndrojnë numrat e telefonit, të bëjnë shok në Facebook, edhe shumë gjëra të tjera. Por ka edhe nga ato njerëz që më vjen keq se jemi përpara kamerave të them, që janë pak të trash, edhe janë inteligjent që edhe pse të shohin se ti je dikush në jetë, je një model, jo vetëm je model, jo, nuk i thyen dot barrierat. Je një model për shoqërinë, unë për veten time ndoshta jam pak egoist, jam model për shoqërinë shqiptare quaj, dhe jo vetëm për komunitetin rom. Por shpesh njerëz nuk e kuptojnë edhe mundohen të fyhen, të ulin poshtë edhe të tregojnë atë forcën e tyre mbi zotrues. Ti jeni një rrugë të mirë për ta treguar të kundërtën. Që njeriu vlen për atë çka vlen, për te ngjyrës dhe kujt i përket apo nga vjen. Shiko, faleminderit. Të falenderoj për gjithë punën që ti ke bërë, për t'i dhënë një faqe tjetër realitetit ton, aq më tepër në një përfaqësim kaq dinjitoz jashtë vendit. Shiko, pak më përpara po flisnim me atë djalë, me kitaristin për fjalën që njerëzit për fjalët fyese, ofenduese që njerëzit përdorin ndaj komunitetit rom. Edhe shpeshherë me shaka dikush më thot gabel. Dhe unë i them në fjalorin e gjuhës shqipe, në fakt gabel është djalë i bukur me ngjyrë, bukurosh me ngjyrë. Fiks, të ka thënë shumë mirë. Qose është kjo të ka thënë shumë mirë. Dhe unë në këtë kuptim e marr, sepse dikush tjetër e thot në një mënyrë tjetër është ignoranca e personit që flet. Ke thënë të gjitha me këtë. Ti je një djalë i bukur me ngjyrë. Këtë beso. Edvin, çfarë na pret neve pas lotëve të ekzistencës? Ti nuk besoj se do ndalesh me kaq. E ke marrë me shumë qejf, e ke organizuar me kaq dashuri dhe ke mbledhur rreth vetes njerëz kaq me pasion sa besoj se të ke marrë spun topër më shumë. Ke, vetëm pas faqes që është me dashat maj, ku ne bëmë një thirrje të vinë të gjithë në skenë sa të diçka që së në shkollën më pa në skenën e teatrit. Ne të fillojmë akoma me gjëra të tjera, në shtator i kemi PZI me teatrin. Me shpaqet ku ne do mundemi të kapim një target group që është ka po asë një e, jo personave ndërkohë që fillojnë për të tjera, pas e këtëmija ëndrave nuk ndërtuar vetëm për të atërin, po dhe atë është për tapu dyre në gjdoj të ju që ka një pasën një ëndrë. Ne mas kështë faqë në të skenës dhe sinë edhe një e në skenë përse i për bamesi, ku dëmdojmë dhe dhe në fonde që të qojnë për një projekt
ne do lejmë në surprizë për të prezentuar më vonë, ku vetë Rami është edhe një nga instruktorët e atij projekti. Pastaj është dëshira të bëjmë një ekspozitë, mund të kemi diçka të fundit, kam arritur të gjej ca foto të Tiranës së vjetër 1920-1925, ndërkohë që një perspektivë, jo, do kemi janë gati mbi 100 pjesë të foto, ndërkohë që ne do gjejmë, do bëjmë të njëjtat fotot që janë tanishme dhe do quhet mbytyja e Tiranës, ku publiku shohë krahasimin si ka qenë Tirana atëherë dhe si është. Shpresën e mia është të ndërgjegjsohemi për të mos e lënë të mbytet akoma edhe më shumë. Para se të kaloj linjën në studio, më lejoni të falenderoj për punën dhe gjithë mesazhet e mira që përcjellim, duke uruar suksese në secilën fushë dhe kështu me kaq punë të mirë do të shohim barrierat patjetër. Faleminderit shumë edhe ty, edhe nga prana artistike që e ke përcjell kaq bukur, po ashtu edhe kolegun tënd. Faleminderit dhe juve, faleminderit dhe Edvinit për ftesën, për mundësinë, për suportin që ju bën kujdo që ka mundësi. Dhe për këtë arsye mendoj se edhe Edvini meriton suportin tonë dhe për projekte të tjera pas kësaj. E ka quajtur Akademia Ëndrave. Ëndra nuk shuan kurr, ato vetëm gjallërohen dhe sigurisht kanë nevojë të realizohen. Gjendam. Kështu Edvin, faleminderit dhe ty. Edhe ti ke kënaqësi shumë ndërt për intervistën, ishte kënaqësi të ikthemi për të dy. Edhe shpresoj do këtë pusin të ardhmë. Sepse ëndra si se ti vazhdojnë. Stella, faleminderit, do të shikohemi nesër. Faleminderit Genta dhe jemi të lumtur që bëjmë promovime të aktiviteteve të tilla, të cilat kanë një vlerë më të madhe se thjesht evidentimi një aktiviteti vetëm, por ka mesazhe të vërteta të cilat transmetohen nga njerëz human, të cilët kanë vlera edhe mundën ta bëjnë këtë në formën më demonstrative të mundshme. Rikthehemi në studio pas lidhjeve të veçanta që Genta na ka sjell me më shumë se një personazh, natyrisht me disa artist në shpirt dhe intelektual në të njëjtën kohë. Ne do të shkemi një herë tek muzika e mirë e natyrisht kështu i paraprim disa bisedave të tjera, të cilat do të vinë në minutat e vazhdim në transmetimin tonë One Morning.